како последица на овие погрешни. Си пасоја кјотире политикаве криминалја да те габуешме те ВМРО ДПМНС, Мачдонија ка инфраструктурën ме те кјеќе дhe ру катастрофале дhe те пасигурта në të gjithë rajonin. Pas 10 vjetës qeverisjet e Nikola Gruevskit, vetëm 2% e rrugëve në Maqedoni janë të mira dhe të sigurta, kurse 39% janë të këqia dhe të pasigurta si pas bashkimit Europian.